nga superheroin kalojmë në super këngëtar. Ja kaloj Beskallakut Brunos dhe Klajdit Linja. Klajdi dhe Bruno, me që po më jepet rasti, Klajdi dhe Bruno nuk din asgjë për këtë që do them. Publikisht, për sa i përket këngës Skifterja e Zemrës, është rall dhe ndodh një herë në gjithë karrierën tënde që një këngë të shkoi 52 milion lek për një katunar si puna ime. Publikim. Më fal. Faqem, më shkau goja dhe për lek. Domethënë, është që rall që kënga në gjithë karrierën tënde të shkoi 52 milion klikime për i katunar si puna ime dhe këtu për herë parë të fundit po e sqaroj. Nuk kam pretenduar kurrë që jam katunar, që jam këngëtar, jam thjesht i katunar, që jam aksidentalisht në këngë. Ashtu. Faleminderit. Seriozisht, falenderoj Brunon dhe Irkens Hykën që bën gjithë orkestrimin e këngës, arrangimin, si quhet Bruno? Arrangement. Falenderoj Flor Mumajesin, i cili bëri gjetjen e refrenit ma, vo, dhe zemrën. Gjetjen se si të këndoj refreni, dhe mbi të gjitha, falenderoj Klajdi Arunin, i cili këndoj këngën bashkë me mua në ditën time më të bukur të jetës, ditën e dasmës time, dhe unë sot i detyrojmë Klajdit, po deri të shi Klajdit nuk ja kam shpërbly fare. Pas ka shpërblim. Dhe unë publikisht kam një varse që kam shumë të shtrejt për veten time, edhe për jetën time, dhe do t'ja dhuroj Klajdit. Klajt nuk është e vjedhme, për atë sot. O, zotë, valendej shumë. Nuk është e vjedhme. Ta shi... Të dhurata lajt. Valendej shumë, do këtë dërsoj pa fund. Jo, unë nasën e harova. Se e japun kur t'i kinë shpi. Bruno, ty t'kam... Ty t'kam i drek bërë që vla. Seriosisht, Klajt, faleminderit, suksesin e këngës Skifterja e Zemrës. Ka qenë një miqësi i madhe të Klajtit, jo vetëm për faktin që këndoi aq bukur, po edhe mirësinë që ka Klajti, Bruno dhe të gjithë bashkëpunëtorët në këtë këngë. Faleminderit. Hajde fillojmë si çfarë kapitullit. Jepi. Ti Skifterja ime je, je, dashnia ime je. Ti je, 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 dashnia ime je. Të zveka ma shumë se rakia. Jam të rustot. O, okej, na, na. Jam të rustot. Se ka na Skiftera, Skiftera. I dhe të valja, i dhe të parja. Me Skiftera. Per lusconi, për shënde Skiftera, Skiftera. Të fundi shkollet, parët një Skiftera, Skiftera. Jam dhe Skiftera, për respekt njëri. Kana, për shokje. Maschina Gattusos, che ora mi noti, senza dica, Francesco Totti, su polizia, tu non mi danno, per chiesa ti lasci, sono italiano, siamo in promozione, non c'è di bellaia, ne si puoi mandare, in un che dalla vaia, si è piena fenda, curvosi sexy, sapori uccida, buca porolexi, noi siamo niscia, noi siamo piscia, ai cioschi fte, rossa liberiscia, hey! Falenderojmë shumë Bruno dhe Klajtin që ishin në bëje kafe. Falenderojmë shumë ju. Qihemi javës tjetër, kjo ishte Djela Shqiptare. Ajë, zoti, falenderojmë.